Det jemi. Kjo është një praktikë shumë e lehtë që mund të bëni kur jeni me qen, apo me qend, duan në litar. Për të ditur nëse qeni u të ndjek apo jo. Pavarësisht hapi që e duke ndjekur, mund të shpejtosh hapin. Dhe falemëruar qen, thjesht ngadalësoj atë. Dhe shiko nëse qen dalin para te, të ndoset litari apo jo. Ndalo. Shikojnë që se të ndoset litari, që jenë të largohen nga ty apo jo. Fillohet. Pa pritur në drejtim. Dhe shikojnë që se të ndoset litari apo jo. Sa më shumë të ndjeki që jeni hapin tënd, aq më shumë është në gjendje e ndjekësit. Dhe këtë sigur që e lideri që jeni tënd. Praktikojni këto lloj ushtrimesh në fillimin e shëtitjes. Në mënyrë që të fitoni fokusin e qenit tuaj. Dhe pastaj vazhdoni. Dhe shijoni shëtitjen.